Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy, Eleni, Zilfo. Po, jemi ne, motra, se keni në gjuhë me gjithë ventu, flas, po, jemi ne, jemi ne. Kjo është pjesë e dytë, e ku jemi të hikë, që arritëm? Në termet, në Verona. Arritëm në Verona, ke termat, shikoni që fantastike, fantastike. Po, po. Ne jemi të pojtë mame e babin se në të mare dhe Beatrice nëse është të fletë gjumë. Po tani ka për të shujtë. Edhe për tani është fantastike, fantastike. Shikoni se e mande është të kapete Lulloj e Vaska. Ka e dhe ta për Kalamajtë, se e për Beatrice. Ka... A ka e dhe me intromasajë. Po. Ka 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 që për bërë turke, ka kretavullë. Na ka të shumë. Oshë fantastike. Për tani, nuk e dina, edhe jemi shumë të lindur. Nuk është e parë se vim këtë tema, po këtje po. Edhe faleminderit mami e babi, më duam shumë. Drit djeli jeni ju. Ne kemi hypë në ashensor, qikoni që është ashensori. Oshë këtë i hapur. Edhe është hikë pak avashe, qikoni pak fare. Këtë janë shkallë. E tani këto do t'apet. Atere, ne tani jemi të futi, jam të prejtë Elenin. Edhe është nxehtë fare. Eleni, është nxehtë, shumë e bukur. Okej, e kam heshorin, na kam dhënë këto. Se është tipe me pagujte, a ka patoje të gjonat. Edhe... O, tani po le telefonin, a ka pak mami. Se telefonin mund t'ik në uj, po s'du, kam pri. Të shqipemi mrapa. Sa bukur! Sa bukur! Ka tip këto një barë, që ju mund të urni atëna, edhe ju mund të pini edhe kafen. Mund të pini kafen, qëpar të urni, edhe ujto shumë në zeeej! O nuk kanë nalgë! Edhe, a vash pëse këtu? Nalgë! Që shikoni ka stolet këtu, unë ulem këtu, edhe po pikafë në time.
gli hashtag, punta dall'etichetta. A casa, Sabuco, non vede il football. Cacchettona, e lei non è lì, te? Voktaro psihine bevanda tumbrena yo. Kaya tipo stuff, de che ka. Taninu di kuyemi tu hike. Oh. Ashtu i tenzeka. Eleni. Osh tip top të wiki, osh tip top të. Tani të provojnë këto. Osh të shumë e këtë. Osh të plashë shumë. Shumë për shumë. Po, a bashkë të në fërën tim. Në këmë të në sëpun. Në të në sëmë të në. Vrej e të dhe këtë aty tip... Kanale të? Është tip një kanale. E, ku ishim për parë në dukit në qo? E ma pa është këtë një gjiro, që ju bëni këtë një gjiro. Të është tip një rotonde. Ujti vjuqë... Vjuqë vetë ujti. Ma mi porta da solo l'acqua. Në qo vetë! O, në tri veqë shtu, e në qo vetë. Che bello! Che mi mome hic! Spete, spete, spete! Resta in stella! Qua hicchi? Sì. Eh sì. Ti che anche mamma, sei lì? Sì, sta qui. Adesso dolem da uiti, me babi, mamma e Beatrice. E da Beatrice che fute di pel c'è shumë tani jemi të ndru panolinim se e ka lagur krete. E lini është aty. Edhe të një unë besoj se do t'i keme hongë, pëse është ora 3 e akoma s'kemi horë. Por të një do t'i keme horë edhe kemi shumë shumë uri, po pëse kemi hongër mjesë dhe shumë bone, me orën 10, no. Me orën 10 edhe, po të një kam pakuri edhe do t'i keme hongër, po është të leni. E di se mbo me shastrelje një bërë, shtu? Dhe pecesh normalisht. Ne kemi hora të siper, nuk di përvejat këto, tipë. Ishin gjëna shumë shumë të mira, po... Ne o me Lenin kemi atë dhe poshtë, pëse video nuk u karikoshi, nuk kapshi. Edhe kam kariku, ne është përsen se vi pëlqeje tipë logi, motra... Eleni është t'uardhe. Mami u ka ullat dhe me Beatrice e Kereni. Edhe të një do të marim një aperitivo në brenda. Këto. Ne uj, uj. Është e par? është në apret mami. është në apret mami.
klasë shumë. Po. Edhe jemi këtu pa edhe futbollin. Është u fituar Milan 2-0 me internet. Inter. Shikoni sa bukur dielli se është hik. Ne do të rim këtu gati deri në orën 9. Po. 9 do të bëjmë dush këtu, mbrapa do të ikim për shtëpi. Edhe jemi këtu kënaqë shumë. Kemi marrë aperitivi. Beatrice është e zonë gjumi në ujë. No. Nda ku telefonin. Ne u kemi ullë këtona. Ti për kravatë. Beatrice. Që është ullë? On tani po lej telefoni edhe pse është ufikë edhe ne të shikemi mrapa kur mbaron kretë festa ose mrapa kur dhe ka Madrita ma të bukër përse tani është gjithë moni loj edhe s'ka sens jem të qitë telefonin në vend pse kam frikë se më prishet audio pse është shumë ko se kam këtu mbrenda edhe ne të shikemi mrapa. Ja ku jemi këto, atëherë ne arritëm në shtëpi nga shumë për shumë kohë. Nuk e mbaj mend pse kur kemi arritur ishim shumë për shumë për shumë lovura. Kemi marr pizzë me hunger, e kemi hunger. Po. Na pa kemi hik me flet gjum. Po, sigurisht. Na pa ditën tjetër kemi hik në shkollë e kemi harru për këtë videon, edhe tani jemi të bërë. Edhe ne shpresojmë se videovi këtë pëlqen edhe shumë. Po kini mundësi hikni ke Aqua Dance në Verona është fantastike. Edhe ne, kina mo që me thonë. Beni subscribe. Beni like edhe ne të shifemi me një video në radhes. I love you.